Dem për çto fjalën përfundimtare të llogarisë, çka do të me thonë, po me thonë, a pe sheni që shqiptarët janë kon terrorista, na e kena pas mirë, na të jau kon agresore, tash na berani Kosovën. A doket, a doket, ju po folni, veç a doket mirë ty? Tallava politik po folni. Jo, tallava, po kjo të bëj tallava. Ko gja që shumë ti shtash e ka fukur tallava se, veç imagjinoje. Po. Do me thonë ty, unë po të flas me gjuhë juridike, një prokuror ose një grup i prokurorëve, po. dhoma të specializume, Po le more prokuror, jo, gjykata vendoso, po, që tri herë jëm të More gjykata. Ti prokurori. A ka do lajmi nëpër media ndërkombëtare po, që prokuroria speciale kërkon që ka gjë. Po imagjino lajmi. Dikush e ka lidhje. Dikush e njerëzit që din pak e din çfarë prokuroria ka. A e kupton? Damin, a e kupton damin që i bëhet Kosovës, veç fakti që ka dalë lajmi në media ndërkombëtare që prokuroria speciale në Hagë kërkon ka kaq vjet me u dënu figurat kyçe të UÇK-s. Dikush që e ka lexuar këtë lajm, mund të mos me lexu hiç atë lajmin po tjetër, ku ti ruan. Lajmin kur ja kanë ngritur Kosovën, Kosova ka besu njerëz që ka lexu, ka lexu. Ka taksisti ka erdhë tha, ju ndënu a s'ju ndënu. Po. Tash jo ka dalë, tash më sukut. Oj, mirë, ka... Jo, veç Krenari, po më intereson me ditë mendimin e tij për fjalën përfundimtare të prokurorisë. Jo, Krenari e lënë pa tekst, vëllai, s'po di as çfarë me fol. Jo, nuk ka qëndrim kam përshtypjen. Po seriozisht, se jo, për mua shumë ishte ishte jashtëzakonisht e rëndësishme që prokuroria edhe pse na nuk mund të bazohemi në prokurori, prapë ju them do të mu bazu në gjykatë, jo në prokurori, të paktën e.